Atëre atë po jana, fiksoj edhe këtë. Paris 2024 vjen olimpiade e parë nga peshngritja. Se këtu thuhet. Unë me Adin jemi në Paris direkt. Ore, diskutohet minimumi. Po Kosta gjeli pa punë Kosta. A ka ndonjë biletë? Ju duhet një papush në Valencia këtyre më vllaz. Jo, ka mikrofonin, fal çfarë thoj. Po prapo do të. Po na duhet përkthyesje drejtë me sakt. Nëse ti nuk dëgjon mirë, më afroj edhe mikrofonin tjetër që të. O briket, briket. Çfarë stili do shkon te Kostës? Shiva, shivi çik Kostën? Çoçi kë, çofi kë? Mos e çif barku, çofi. Çonkë bes për me ekspozu barku tim më. Ua, çfarë briket? Ulë dhe ngritje. Dhe po shkon te misioni, ulë dhe ngritje. Manush. Po sta me fut rrotat në fut rrotat. Me fut rrotat, rrotat kemi ngritje. Ko e dakord jam. Se për stilin nuk ka isur. Rrotat nga djathta, rrotat nga djathta, jo nga me djathtë, me djathtë, jo nga djathtë, me djathtë. Arritjet tuaja në fakt japin rrugën dhe shumë sporteve të tjera me ligjin e shpërblimit tani më mund të përfitojnë të gjithë. Nuk kemi më si më përpara, kur dilim në për ato intervjisa, thonim që s'kemi kushte, a kemi kushte më të mira tani? Po, realisht palestra që unë shtërvitem është një nga palestrat më të mira në Europë. Kur u shpalla kampion Europës, kryeministri e premtoi dhe e realizoi. Dhe është bërë një punë shumë e mirë dhe me vendimin e qeverisë që të shpërblemi dhe për shkputje, për shtytje dhe për dygarshin. Pasi përpara nuk kanë qenë. Dhe shumë gjëra kanë ndryshuar dhe kjo reflekton jo vetëm tek ne që të shpërblehemi në momentin që ngres flamurin në gjithë Europën dhe në gjithë botën, por reflekton edhe tek gjithë brezat e ri që të larguhen nga rruga dhe të afrohen tek gjitha sportet, jo vetëm tek peshkëngjitja, por tek peshkëngjitja, tek boksi, tek mundi, tek atletika. Për mua është një rezultat fantastik vendi 4 në botë, baraz me vendin e 3 në shkputje dhe për 1 kg diferencë me vendin e 3 në botë në dygarsh. Dhe jam shumë i kënaqur për këtë arritje. Unë i kam provu gjitha llojet e medaljeve, duke fillu nga para 3-3-3-tër europiane, mezetare dhe botërore. Vetëm medaljen olimpike nuk e kam provu dhe normalisht ishte super arritje. Ti që do të nxjerr pension mu. Ke 12 vjet që lufton me mua kundër qeverive që më disni ato gjëra. Priti tani, kam dy surprizë për ty. Manush, prit një minutë. Unë nuk duhet të nxjerr pension, duhet ishte për humor. Pasi kjo puna jone është shumë e mashme. Unë qoj peshen që jam i ka të ti në botë, po ti qëfar qënë gji? Tari, të që më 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 të që Nuk e ka marrë takimin për ty. Jo, po nga si më ki bërë pytin herën tjetër që kam qenë kur do e lesh, për atë të bëna për humor. Por për mu leje më skur dushti, nuk kam punë me ty, nuk kam punë në time, unë të vazhdoj prapë. Dhurat, dhurat për e kamë. Kemi ca beteja të që kemi kërkuar gjithmonë qeverisë, se tani vite fundit i race, për para e mamin që vje këtu, që thoje këshu, kjo s'funksionon, që qa kushe shqia jemi bashkë me këzim që nadi. Tani unë kam surprizë për ty. Dhe di si quet? Qa surprizë? Lazaro e... Do të dëroj flok, do të dëroj flok.